schifare për ty hin. Ditët kur je lodhur shumë, shokte mi nuk bojnë zullu. Kur je përshtat atësoj nalt, me ty jën kur ty të frimfat. Nuk kam qep mi mi ilnu, me mi shokje pun. Qel, as në marse, as në tjel. Kalla ty këndo u tojnë, andra tona doj shio. Shopte me! Një ajon e shte shpej, nuk kem kohës për me flejt. Ase sira nuk na tut, jemi tri, pos jemi tut. As në tjel, as në marse, as në tjel. Galaktikën dhe utojo, ëndra tona dhe shijoj. Nuk ka se mat mirë në tur, kur e di që kam shumë shumë. Nuk ka las mat një se kije, kur e di që shumë të mirë. Eja ti e mos rivet, rrim së pashku në të përnet. Shumë të shumë që ti mirë pres, nuk ja që kohë që mdej më njëllë. Shumë të mi unë shumë i du, e ata më shumë e doj. Nuk ka që që ne në ndanë, që ta gjyra të pashkipën. Shumë të mi unë shumë i du, e ata më shumë e doj. Nuk ka që që ne në ndanë, që ta gjyra të pashkipën. Falinderit! Janë gjenerata e parë e kadetve të FSK-s që po diplomojnë në mandatin ushtarak. 10 kadetet e rinj janë graduar si tugerë të forcës së sigurisë së Kosovës. Ilirian Bunjaku së bashku me 9 kadet të tjerë të diplomuar nga sot do t'i bashkohen rreshtit të ushtrisë së Kosovës. Ajo thotë se ndihet krenare për përgatitjet 4 vjeçare që ka bërë që sot të graduohet si tugerë në forcën e sigurisë së Kosovës. Sot ndihem shumë krenar dhe emocionuar, mirë po krenaria dhe përgjithësia e bëjnë të vetën dhe du të vazhdojmë shtu dhe më tej. Ndërkaq, Endrit Hadri thotë se është shumë i lumtur që ka përfunduar një rrugëtim të gjatë për 4 vjet, për shkak të thotë se është krenar të shërbej në forcën e sigurisë Kosovës. Hadri vjen nga Shqipëria dhe tregon pse zgjodhi për të shërbyer Kosovës. Për arsye se jemi të njëjtët njerëz, këtu e kam ndier vetëm njëjtë si në familjen time, edhe për këtë arsye kam zgjedhur Akademinë e Republikës Kosovës. Gjatë ceremonisë së diplomimit, këta u inkurajuan që të mos bëjnë kompromis me detyrën, nderin dhe atdhejun, në mënyrë që të shërbejnë me nderin në ushtrinë e Kosovës. Porosia ime është që në asnjë mënyrë dhe në asnjë rrethon, të mos bëni kompromis me detyrën dhe nderin dhe atdhejun. Respektimin vlerave dhe standardeve do t'ju bëjë persona më të mirë për ushtri, familje dhe shoqëri.
I pranishëm në këtë ceremoni ishte edhe kryeministri i vendit Ramush Haradinaj. Ai tha se është i lumtur të shoh kadetët e PSK-s që diplomuan sot, gjenerata e parë në mandatin ushtarak të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Federatën e Qeverisë së Kosovës t'ju uroj për gradimin, njëkohësisht e t'ju falenderoj për shërbimin e drejtashëm, t'ju ftoj që të shërbeni me nder në shtetin e Kosovës, për popullin e Kosovës, për paqen, dhe për rreshtin e ushtrive të paqes që të ne i takojmë e të takojmë pra shpejti që natën pra që i prinë SBA, që të bashkumet Amerikës. E ministri mbrojtjes Rustem Berisha tha se Forca e Sigurisë së Kosovës është krenare për djemë dhe vajzat. Patriota, ajo pjesa e parë aty si dul pa zonë, a i ku pak zoni, po ma mirë si kini. Diplomu në ushtrin e këna sos me baj, këna bo ushtrin, babi, jena të gatë shumë, daftë tomata i kena, i kena një 2-3, 2-3, 2-3, pizga vera, amo, du më thonë, ma shumë kanë arsenal të veturav politikant e deputet e partit politikës a ushtria Kosovës, për si ka që kone shume. Me rëndësi me prodhu për prodhojna, po diplomojna, po pojna generala, po pojna kolonela, du më thonë, në Kosovë, o babi, këtë që shi, të nejtë, vapë të nëgjesin, Znosë kënë qinin, që që kanë thonë plesë në erë, të nëzhesin gradën, bojnë kolonel. Patriota e pjesa parë që sinit, sot kanë diplomu gjinojt e rifat, po një 30 për tyne, prrrr, prrrr, i kanë helmu babik. I kanë helmu babik, edhe pej, pej kryminisë në tje, pej, pot politikanë të zhindojlë aty të ju kalëzu, që kjo në armja, kjo është ushtria, kjo është digniteti, kjo është forca jonë, kjo është ftyra jonë, kjo është morali jonë, kjo është forca që na mbron neve. Me këto këna misiru të tokat shqiptare, me këto këna më mbrojt prej kazamateve sërbe, slave, ruse. Më thetë thash, ju kanë qitë njerëz me ongër gulash, kolonelve, generalve, tarshëm për spital, babik. Po, po, seriosisht, po thëmë, nuk është ironi. Po, vetë fakti mërnu në Kosovë është ironi. Po, po, i kanë helmu, babik, pa e pjesa parë në kaik. Në kaik, patriota, si në helmu, babik. Po, është i në shku njërzia. 30 për tyne, cërcoa, babik. Të ke funit, nuk o letë me konë këtë kohë, o, patriot. Me konë patriot në këtë kohë nuk o letë. Me konë njëri qashtjes nuk është letë. Me kontribu për atë dhejën nuk është letë. Me konë trim këtë dhejën nuk është letë. Se tonat e kanë visë një lidhje. Po po e kanë lidhje me përmas. Këtu përmas patriota. Që që janë dhonë pleqë, këtu përmas e kanë. Krejt lidhja është qëtu, qëtu. Gjish, të atë e këto. Krejt lidhja është, amo lidhja është përmas patriota. Po getë kjo është një strategji e qeverisë të Kosovës, për ushtrinë e Kosovës, mi testu so mujnë me duru, so si ka barku. Dhe me këtë mënë, ma mirë mi ka barku në ko pasi, nësa në ko luftës. Patriota, që me thonë o patriota? Njerës të që dojnë ka 500.000 euro, ka 1 milion euro për qefe. Njerës që organizojnë koncerte për hatër të dashnoreve, bojnë mledhi aristokratë të shajfë, këni po balët që i krijojnë, që i bojnë të na balët, qëfar balët shë bojnë. Njerës që dojnë subvencione për frizerka, ju qojnë ushtrisë Republikës Kosovës me hongër gulash, me mish pa fat, me mish të Brazilit. Me mish të Brazilit, patriota, ushtrisë Kosovës, njerëzve të pushkës, forcës sigurisë, forcës identitetit ju kanë qurë shimë pa fat. Jënë helmu, babik, 30 vetë. 30 vetë, babik. Edhe e potë kryeministrin, po aty folke me malë nëzime, folke me ligjerime, folke për patriotizëm, i shika ata të prej të gri, knena pasull, knena gulash, o babik, o rënoft Amerika, o babik, pashë Amerikën, masin e boni ushtrin, se sa për këta, o babik, ta këshim privatizu, ta këshim bo prëm private, një ushtri Ramushit vetën, një ushtrit vetën Hashimi, një ushtrit vetën Kadri Veseli dhe këshin hapër tender publik me rujtë Kosovë në ushtria private e këtyne intelektualve të na, këtyne patriotave të na. Qështu matë shteti patriota, shteti matë qështu këta të vjetë për veti, shteti matë këta të vjetë për veti, të dollë të dhonë unë e bona ushtri, të dollë të dhonë unë i nëjla kërizimin e kufive, e knena babikë, për një karrik të falë, toka të falë, male, e të që gulasht prisht. Patriota, të ke funë të qana vine vushtria, ne kena këforin, babik,
Po për një me, dvjen të shkojnë shumë nerva, vik, të shkojnë shumë nerva kur dalin këta patetik të të majtë ligjerata. Sot, diplomon, gjenerata, filon gjenerata, filon general, shika general, 30 për i tyne për spital babik, cërcol, edhe për parë dhe për ma, si ujt. Në ashtë dhe kjo është një farë strategi e rrisë, e këta qeveria jonë kanë strategi efektive, babik. Në ashtë ashtë farë gazi natural, helmuz. Pa, helmuz, babik, na dina që a i bëjna në sholeve, kur të hajnë në kësisene, para me ndëve me ongër gulash, me mishtë prisht. Qëka ju ka bova ki këty në ushtarëve? Ta një pelojnë FSK-në, pelojnë furcën armatusë dhe të Republikës Kosovës për ikën jashtë. Jo pelojnë nërzia policinë, jo pelojnë për ikun profesor për Universitetit Prishtinës, jo për ikun mjekët, për normal me ikë o babik. Me ikë o babik se këtu dhe ushqimin o babik edhe aty ku zdu të ushqimit. Ej, a di qka është kjo bre? Shërën, kushtë normalen, vene demokratike, kjo është gru shtetë, kjo është sabotimi shtetit. A ka sabotu shtrinë, ti ka helmut, ju kanë qitë helum aty, ti ju kanë qitë mishtë prisht. Mishtë prisht ju kanë qitë babik. Ky është sabotim në kushte normale, vene demokratike, prej presidentit, komandantit suprem, kryeministrit, ministrit forcës, e deri te ai zyrtari i lartë i fotokopjes në qeverinë e Republikës së Kosovës, e prej komandantit forcës, e aty në kolonelav që i ka, dinë që ja kanë gjonë ndonë qinat njën i tjetërit, dhe këta, si uri me përshëndetje, Filon Fizdeku e përshëndet me gratën, general Filon Fizdekun, ren i shdash me shkun shpi. Po para me ndo me bomen andodh kjo në situata lufte. Në situatë luftë e shteti i qënë ushtris, mishtë Brazilit, mishtë prisht. Pa, babik, ta vjedhën dhe të ushtria vjedhën o babik, zekta e ma, o babik, kanë vidhë memorial të ademja sharë, dhe e këni po vetë në kuvendë, për referona fjallëve të deputetve, aty kanë vidhë, jëndo parë të sumaru memoriali, aty kanë vidhë o babik, kësë për të vjedhën këta në ushtri, vjedhën o babik. Pasha familin, ku ta shojnë këta sinëshën dhe pas zetëshën, o babik, shqyër zoti Serbia nuk për ka parë o babik. Moti babik, son të ishtë doshë një ishtë kë patrioti, pidan patrioti, mi honë, dobroveç që dragi i glado të si. Dënë si dënë, që shtë jakë shumisë emisionit babik. Baba babik, këto zhjithë shka ta këshinë si të në shqitje. Ta këshinë si të në shqitje babik. Je, mërë, që sinqërësh për thëmë. Mërë beti me mërë, adim, me pas njëri pak moral për burri dhe, sa zënë ratë, ato në është dek, me pas ushtria Kosovë, me pas shtetë. Po që kjo është ato ku maj malë që i botë shtetë, për me ti, ilmu ushtrinë, në ditën e diplomimit. Po nesër o masnetë, që kështë general, o babik, që këto të blinë Serbia, të blinë e moca, e kuca, o babik, tani po botë rathar. Po normal që botë rathar, o burë dhe, që e kanë helmu, që kanë dhonë me angër, qëfar ka uze, dhënë mi dhonë të një djali tri që i kështë kullu sëtë më të bohë shtarë, prisi fortë të sigurisë Kosovës, e ke helmu në ditën e diplomimit, s'ka mujtë me dalë atje me su krytenalë, dhe me bam, me po baba, me po nana, me po familia, a, me majtë me krenari flamurin e Kosovës, me majtë me krenari, a, misionin e shetë për me mbrojtë shtetin, a, e gjinojt në sholit, të nejtë e mojtë borgon, pa, qysh, o, babik, s'ka me thonë, qëfar ka uze me në harukët, a, babik, a, minalim dritat, minalim televizorin, minalim krejt, për getë farsull mi ataku, patriota, sinceresht, dhe thamë, para me ndoni njerin, më shku 5 vjetë atje, 3 vjeta, 4 vjetë, ka kry fakultet në akademi, kër unë isë me pëshkun përvim pranus, unë isë me misionin matë mirë, me sakrifiku për Kosovën, me ka një gatë që me dhonë jetën për këtë ven, me mbrojt shpinë, me mbrojt familje, me mbrojt poplën e këti venit, kam su në 5 sabajt, në 4 sabajt, me 100.000 probleme, veç më pranus, në adim që është pranohë është të nanë, se të në subsidion, zëna, me gjitha ato probleme, ditën e finalës, ka pas në 7 prinsë që ka një këdhe bukën e gojës me mujtë me prunë, fmine vetë në akademi, me ju bovë shtarak, me shërbi venit, në ditën e diplomimit, babika me të nejtë, tu e nejtë në shollë atje, me do me ndërimat dhe, a ele, u, familjen, ja, Qa me thonë, babik? Qa me thonë? Para me ndo, babik, Serbia e ka ushtrin gati, së sarë përdo të më të futë në Kosovë. Para me ndo, babik, invazion, ushtria e Serbisë në veri, shkon komandanti suprem Hashim Fazi dhe të ushtarë të ndërruar, invazion veri gatë ditën, ndërimat dhe, njësë në patriota me shku me luftu, në gjyës të dhës, të i po ushtarë të Republikës Kosovës në për qufra, të në e për i barkut, të e për i të armikun. Pa para me ndo, kjo me ndonë në rrasë luftë, o babik. Qa me thonë, o babik? Ha? Qa me thonë, o babik?
Nuk ka letë sëtë me konë patriot në këtë ven, a? Patriot, patriot, hero, sëtë në Kosovë është me rënu në këtë ven. Me rënu në këtë ven, me rëziku mi rritë minë në këtë ven, qëta e na herojt, herojt që ka ndonë jetën për këtë ven, normal, dijen ata që ka ndekë. A mo heroj sëtë është me rënu në këtë ven, unë e te, se të li prineve që rëzikojnë, a? Tarë në fmive tonë me rënu në këtë ven, edhe balafasovi për zëdit me këto probleme, edhe prap e shtina në në kocë një farëformë, se është kocë, si kocë është me marë në shofë mitë, me vazhdo një rritë këtë venë. Patriota, zotje po thajrë, patriota, që jam e dhonë o babik, shqisur zotit që Amerika, zotin havo, Amerika në tokë, rënodhë tra me dhipas shpiti prezidenti historik, doktore Ibrahim Rugova, që nga misoj me ta, se sa për këta babik, po getë këmë ditë ka nga këshim misu, sa nga këshim bo, e jena ku jena, e fleni sigur të babik, se kurzi nuk bëma ki, së në lënë Amerika me shku përsht, se za për këta herojt legendorë, si u mitën të do dekorata një një tjetër, i ka ndo dekorata do së të vjaronave, e i ka mbo veteran, macin e kucin, doje një, pa i babzysha, stërzysha, babik, pashat madhin, zët, thashtë edhe njerë, son, t'i shdojsh me njës, këtë do së t'i këtu emisionin, dobro veqe, gradi, dragi gladoci, që shtu i shdojsh, e mani men, hajri e spikëricin, që shtu i shdojsh, mam, i redentistës shqipetar, sot demonstruen për para sheshit, poshtë korupcioni, që shtu i shdojsh me kohë, babik, apo, shtu i si rëzotit Amerika, babik, i kofë shumë shnot, tra me shpirti Ibrahim Rugovës, edhe kreta t'yni që i kalon jetën për këtë vend, se sincerisht sa për ta patriota problem. Regjia, urgentisht me mlidh me komandantin suprem. Urgentisht me mlidh me komandantin suprem, se i këmë ja dy fjallë. Kjo është puq. Një herë i pështoj, ja instalun agentin e UDB-s mrena prezidencës, pështoj. Kjo është puq i dytë që i botë prezidentit, puq i dytë që i botë ushtrisë, ushtria, për mene, prezidenti është vetë Kosova, për i dhe. Regjia me muzik, letë bufon muzika, këtu dhe me qëllë. Zonë e zëtëri, në lidhën tonë të drejtë për drejtë, presidenti Republikës Kosovës. Njeri i fjallës dhe i pushkës, njeri i penës dhe i mendimit, njeri i ndërtimit, normalës po maron banesë edhe kjo lavë knasë, nëjësë kjo vaz një e rrethin të ta. Njeri u në ndërtimit, njeri u në kauzës, George Washingtonin, themelusin e shtetit, komandantin suprem. Dash besoni, dash mës besoni, vetë nëltë madhënje e tina. Presidenti e Republikës Kosovës, komandantin suprem, zotja Hashim Thasi. Ndërime atë dhëth. Ndërime. Faleminderit shumë. Si e si ke kalu? President, me më gumu. Si u shpësillit situata, ushtrisë Kosovës, në ven kalashav, mi avsu kaj pampers, edhe kaj asip e din, e asi letër, babik, se për do një minaj su misit mishën e Brazilit. Ska ndodhë i president, shte? Unë të thomë drejtën, gjithë fojtë ja treboj kuharit, o që ka përgatit gjellën, a e kondur këtë zonë, nuk muna mu përzi edhe në pasull, edhe në gollash, bo ku mu përzi sa në tjera. Ja, tush me përzi, po përzi një kush me fitu tenderat. President. Unë e pëtëm që fojt i kohë kuhari, kështu që... President, li kuhari, president. Qa kishe boti sët? Qa kishe boti sët? Me bo invazion, ishtë dosti otë Aleksandr Vučićin veri, edhe deltin për sabajt dhe forcave në derimat dhe, bo në gati me shku me luftu në veri, me të njëtim pasull, me të shku, qa kishe boti? Vesh paramendojti, paramendojti mediat e botës, sërë planena të luftu, këta tonë të netë nërë qufra, oh, patriot, bre, a, i lero, pëllasu të ardanë, qa kishë ndodhë kjo president? Qa kishë botë i sëdo president? Qysh mi thonë botë me onë shqiptarë? Botë, qa mera me thonë, tutë sa, po tutën. Me na thonë, me na e flisë luftën, hey, me thonë që shtu ka luftu edhe komandant, kush Hashim Thasi, komandant Ramushi këta, mave president. Qërë, thonë dojtë, në njëmë përkrasë, gjithë atyre që du të me kryjë nevoja fiziologike. O, president, di nevoja fiziologike, se aje del t'i ka bura, aje du të me dojnë nevoja fiziologike. Kura ko kura nuk dhvetë. Po, ne, po, së është mërë nuk i ka kom nevoja fiziologike, po i kini helmu me mishtë Brazilit, marë i kofë, tërpë. Unë e thëmë drejtën, jo maj që do të përkroj gjithë mund vullnetin e lirëshëm. President, gëmë. Gjithë atyni që e kanë shprej, dëshirën edhe e kanë nevojnë për mi kry, nevojnë të tyre fiziologike. President, kush i ka helmu ushtarë të Kosovës? Kush i ka helmu njerës të vendë, së me dojnë parot, që i kanë diplomu njerës të nejtë të mbanjo? Të rrej me zveti se cili po mune, cili po vanohet ma shumë shole. Tërvin vikeran të nonë. Kjo dezinformat? Shush, më dezinformat të papik. Sinqerisht, sërtit mëllat, kjo është gjarje vërtet, president. Do të në të rejtën kjo gënjeshtër, kjo është shpifje, ti po shpif,
President... Jo, kjo nuk ka vërtet, ata i kanë posë obligime dhe veta, kështë që u duf me najt, do u duf me ardhë. Diplomim nuk ka, dikush me nejt, dikush me medalin, diplomim dalin, krejt, abik, kryjt e nalin, derim atë dhe, derim atë dhe. Ata dojtën ata ma shumë përshko që të emocionev. A emocionev, po du ka posë emocionev. I ka kopë diareja përshka këtë emocionev, a? Edhe kjo shumë e vërtet. Dhe mon pise barë ku pje emocionev. Shumë e vërtet. Atë kopë tërcala dhe me thonë përshka këtë emocionev, a? Edhe kjo shumë e vërtet. E ty, kur ki emocionev, s'ka ndodhë? Atë ndodhë dhe ty? Jo, mu ndodhë ndryshe. Prezident. Po, Fridan. Nga mu. Manë, mësë në marim e është jetë, nga më prezident. Mo, prezident, se kjo është pa diçak një bosët. Po, Fridan. Mësë të marim e është njërzia, si kini su mishë Brazilit, me ushqy ushtrinë e Kosovës, me mishë kancerozim. Po, ti nuk i nevoj me përhopë, me... kjo mjetë me sneve, të dekavje mishë, të qa botë me mishën, na nuk i nashtë të kështë e marim kjo se sparë, me një sa ushtarë. Kushe ka fitu të derin për mishë? Ti edhe shumë mirë. Mësë me folja, so ka do talin? O, jo me djeti. So e ka do talin? Edhe këto ndi shumë mirë. 30%, 40%, 60% ju, 40% aj. Po, këtë edhe ma shumë. Qërëve, prezident, gëmë, me mgu mu. Po? Qëtar demi deklarat, thu, është e vërtit. Jo shonë, ca s'ko, kur qysh? Gëmë, me mgu mu, demi deklarat, thu, kjo nuk është e vërtit. Sot forcat e Republikës Kosovës në bashkëpunim, më Akademinë e Artë dhe të Shkencave, e kanë testu bomben me të re për. Bomben me të re kimike për. Dhe më thonë, ne nuk jemi nevoj për aeroplan bajtje, as për anje, as për topa, për me zhujt bombat për. Bomben për, mune me me lëshu, edhe me aktivizu se cili ushtari tjeshtë. Petin ma me diare, tu e kry nevoj. Gëm ti mu, thuj kjo është bashkëpunim, kjo është formull që e ka visë Kosova kitë bomb, thujmë bashkëpunim Akademinë e Artëve të Shkencave, të më bashkëpunimin Sivrinë e Kosovës, kemi arrit, urime Kosovë, urime, okay. Dëmonë, ushtari, thuj, e han, e përbin, thuj, pilulen. Kapsull, po. Kapsullën, thuj, masane i mastri 4 orë, thuj, e kapa, jo, edhe aj, ku të shkon, në cilin të shtetë shkon, forcat armike i helmon me bomben kimike madin Kosova, bomba për, nga mu, dime deklarat. Okej, okay. Mos po të falenderoj për idenë, jemi rëkullu shumë. Do të ndojtë në gjithmonë pasha familin, pasha familin. Këtë nëzërë për bolte, pasha familin, nuk është në këllon bolte. Pasha familin, ta komplekse ba do në gjimë për ideja. Okay, edhe sa të gjithë sinqeresh për tonë. Atër, vetë në vitë të bëjmë. Kështë atë është me muzikë, so pak emocionale. Okay. Rizia, hajtë të bëjnë atash me imit, shumë në muzikën pak emocionale. Zonë e zëtri, Prezidenti i Republikës Kosovës për hir të opinionit, për hir të informatas, sot do të ndajnë informat top sekret në jurë. E di, prezidenti së popullit Kosovës, sot do shtë i mërzitër me ata që në ndodhë në mështimi Kosovës, mirë për e gjitha kjo nuk është një ekses, nuk është asë korrupcion me mishën ma fatë s'ka duar, po ka shenë një strategi dhe është një armë top sekrete, top bomba për madin Kosova. Prezident i Republikës Kosovës, komandant i Zuprem, zotë i Hashim Thasi, do të ndaj këtë informat në ju. Kini kujdes, dhe tjetë, konfidenciali këtë informat, parasysh se mund me na vjedhë idejnë Amerika edhe shtetet tjera imperialiste, me na marë bomben tonë edhe me sundur botën. Me këtë bombë, ne do të synojmë, ti bashkojmë të gjitha trojët shqiptare, me bomben për, bomben kimike për. Prezident, fjala është e juaj, ne synojmë pak, e splova tani, atë pak. E muzikën emocionale, muzikën emocionale. Muzikën, po, vazhdo. Prezident, fjala është e juaj. Atë faleminderit shumë, Fridan. Qytetarët nderuam të Republikës të Kosovës, si komandant suprem i forcave sigurisë të Kosovës, njëjtë si presidenti Republikës, dua t'ju njoftoj, por që kjo të mbetet sekret mes komandantit suprem dhe gjithë qytetarëve, kuptohet vetëm të Kosovës, sot nuk ka pasur helmime, nuk ka pasur asnjë lloj për aty në dezinformatorë, cilat janë që t'japin epitet dhe përqojnë mesazh të keq tek qytetarët. Shkurt, president. Kështu që vetëm do t'ju tregoj sot ata që nuk kanë marrë pjesë në ceremoninë e diplomimit kadetëve, kanë qenë duke bë manovra. Manovra është të roke, po një manovrë që nuk e bën asë një ushtri e botës, është kjo prapora veç e jona. Bashkëpunim të me Akademinë e Artëve. Me Akademinë e Artëve, shtoshtu edhe me gjithë hierarkinë komanduse, kemi onë përfundim që gjithë ushtarë tonë ta kënë nga një kapsull, e cilë me onë të soj do të botë e mimi janë mikut,
çdo ndo pjesë territoriale ku mund zhvillohen luftra apo mund të zhvillohet integriteti territorial. Urime të Kosovës. Urime Kosovë, urime Drenicë, urime. Testi i bombës ju ka dhënë me sukses. Testi i bombës të martën s'ka me pas punë. Ka dhënë sukses tonë të martën s'ka me pas punë, po duket shtojmë shumë pak. Right, prim shumë right tani. Sot edhe në lajm më bombastik. Liberalizimin e vizave. E hojnë forën. Jo, këto kur qysh. Bomba qëtë për. Po. Që që mon bombës për, ne do të mbrojmë integritetin tonë teritorial, do t'i bashkojmë me truje tonë atësat janë jashtë akufinit, ku këto do kjo falenderuar bombës për, që që vetë sukses, e veqë u prifë të more, një të më kullu shumë, e falemerit shumë, ndërime atë dhe. Ndërime! Faleminderit. Ideja jote geniale. Geniale. Po vetë tani mu një ide pa parë për shkollë. Te batuni tek ta pozatit një rën babik, te unë ide pa parë. Ti vetë që kjo obligim ndaj atë. Po, pe kur po vjen puna tonë obligim ndaj atë, kur vjen puna për të tjerë, ju kret po bëni obligim ndaj atë ndaj dost. Atë të rën po shkoni pozicion i parë. Ti se nëras paguat? Ja, a? Nëras paguat? Çinera. A keni nëri ju apo është familja na? Unë për ty fola. Zonë zotri, faleminderit shumë president. Rezia. Faleminderit të dhënë, natën e mirë. Sipas dënimeve tona në këtë bombën e re për ka dhënë një kontribut posaçëm edhe akademiku. E kush ka akademiku atë se vetë? Kri akademiku. Baba inovacioni, këtë minusi 3%, këtë minusi të minusve. Inovatori inovatorve. Profesor akademik, doktor Isa Mustafa, edhe pse në opozitë, a edhe kontributin në përfundimin e bombës për. Zonë e zëtërin, një e zonë në Akademik Isa Mustafa. Mirëmbrëma, profesor. Mirëmbrëma, fillan për shëndetje. Nderimat dhe? Nderime. Urime bomba për? Faleminderit shumë, urime edhe ty për bomba. Presidenti tha se në bashkëpunim Akademinë e Artës dhe Shkencave keni arritur. Është vërtet, do me thonë edhe unë si njëri akademik, kom shpreh dëshirën që nga fillimi që me pas mundësi mi dhonë kontributin tim, kuptohet vetëm për hirë çështjes, për hirë të dheut edhe kuptohet për hirë patriotizmit që ne posedojmë shpirt. Nuk ka nevoja me kjeshën, nuk thash në sen me kjesh. Cëla është formula e për, me çka, çfarë kombinimi? Qëre, thëmë drejtën... A keni testu i në akademi, për shumë, që i kretë akademi... Ne keni burë gjitha testu. Pimeni rogat, ka so pimeni rogat në akademi, ka 3-4 mjerë, a? Jo, dhe ka 3-4 mjerë, mirë për, ne kemi bu, dhe gjitha shumë, po ta shpjegoj mirë matë gjonë. Mos nga bom, ja dhona Abdullah Hotit me përvu. Ka dalë që qënë kesh katër të vejtë mirën e... Abdullah, poshtë nasion, ne vizë luftëm! E bashkë për shqido, ka dalë bashkë për shqido. Ne vizë luftën e tretë botënore. Ka dalë, bashkë për shqido. A i metë qiko shkon atentat i bënë Trumpit. Bashkë për shqido dhe ishta me të regu. I pori që ka përdur kapsullën është të ndërumi. Në fjallë. A gjibë e lua? Abdullahi. Nësë më thuj. Për beshpa. Ku e testu? A i tha jëmë gjendje dhe ke i tërbum që të moment. Sa ke orë për i treningit. Vesi tërbum për e. Sa ke orë për i fitnesit. Sa ke orë tha... Erdi djershitu në hinim rena me fest bukshit në shpini. Po. Tha, kon që e kapshu, tha, përdumi për bikrejt. Pa u i hiq. Veç veta e përvoj edhe me Agimi Liun. Agimi nuk e përvoj. Tha, une, jëmë mikom të probleme me lukë, me qa për djune. Tha, kështu që Abdullojnë për lojnë të parin. Kështu që Agimi në kena si diska rezervë, po jabon lukë dhe atina. Jabon lukë dhe atina, po. Edhe që kështu të rëmutash. Leja ta shpjegoj pak mirë ma... Profesor, zgjerume. Mos u sjell se tani e di se ju atletikos kimi shef në frytë. Na merr formulën Serbia apo? Formulën nuk e tregoj kurçysh. Mes dorsta me ti thon llojet e kapsulla. Hajde, cilat i kena? Do me thon tash na kena përgatit një kapsull për sa çelën ushtar që me pas mundësi mi helmu. Tani kon do me thon po. Përmes kapsullës bën lirim i gazhëm. Po. Edhe që helmu tani, ko po jo, na kena. Sport kena nevojë për kapsull, jepi pasol çaj rusit babit ta helmu. Po, na për kapsullën jam ty fol, se si akademia e shkencave kena. Po. Se çon jam shumë krenar, megjithëse po nina pak i diskriminuam me tregu drejtën. Ti vetë se provoje profesor, a? Jo. Mund thash po nina i diskriminuam. Pse më profesor? Se unë shkon muzik, më shpjegu se presidenti ai patu në shkon. Tash na shtapi kupto ku holli. Ah, profesor, shkurt se duna me lidhë kryeministrin. Në përbjesh më së zgjedh nesh. Po, me folë për kitarritëm të madhe, për bombën, për... Okej, vesh dhe shta me tregu se përvesh kapsullës të limit e kina zbulu dhe një tjetër. Profesor, të shtash me rajt për to, kjo për havo. Jo, e kina zbulu se lirimi gazëm më bëllë me erë qokolatë edhe me, do me thonë... Kja, jo, kje lajmë, mësë ma, vedhë i dhejmë abika, e kje para të rritit e lajmë. Ti me orë, apo dënë armikun me myt, me aroma, apo dënë ti me jorë armikun me erë qokolatës. Profesor, era të shkollatës neve nuk na bojmë punë neve nga ptishon, se ne kena zemrën e prysht. Po kjo është kepër anikun. Miro, profesor. Miro, profesor. Kjo është kepër anikun. E, ato dush me asu agimet e lutës e këtyne, ka nevoj për aromë të shkollatës. Me nota për gjithë qytetartë për një. Po, pro, ka nevoj. Fanderit shumë, profesor. Këta njëmë rekullushëm. Fanderit, profesor. Po duke është shumë bukur. Gjithë këmë dohë, nuk ka nevoj jam mi frizyksin, kështë të më bukë, kështë në zhvillë,
Se ti e di që në me fitness kur mirë në ti... Po e po, në serios mori, kompleksën, kompleksën aseri, edhe Abdullah tash fitness... Ti e di që edhe brezhin e zjekëm... E kujtimi, që po më kujtim shvala? Kujtimi, ma shumë e kena angazhu të në pjesën për kukla, për këto zonat... Për kukla, mirë po, e ma shumë me Barbie o ka mirët... Me sa? Me Barbie. Me Barbie? Po, përbesh. Me po që shë Andres kjo kukla vë që ditesh. Ma se na i dhëmot batoni, se batona zhju e kua dosë të vushë, bili batona zhju, po thëtë do të me kanë kretarin, dhe kësë kujtim shalë. Po shë kjo farë batoni shë shë? Batoni, bre, batoni, hashimi, kadria, jo, batoni. Qa ka hashimi këto? Nuk e di, nuk e një fedan, vjekes. Profesor, të sa kukrat kusi ke pisonte? Fedan nuk e di shë... Po më do këtë jagenis, po mi lomit, me humbi merë. Nese, profesor, s'pes gata ma shumë. Po, vjeshë, a dalim një ditë. Ku me dalë? Shetit më rëburë. Profesor, nga me kamra mushin, lidhe, duna me... E se sonë jem të shku për gërmi, nuk kom kushëm. Po, ora, vonde, se... profesor, ka vëdëm shumërin, ora, një mëjtë e 4 minuta. Unë nuk e kom problem, gjatë kësoj kohën e rri kapën në për Lisa. Lisa në për kapën? Po, Fidan. Profesor, kam aktivitet ma fizikë dhe besoj që kjo mund të pëfur. Profesor? Po. Për ajë që ishë të punu për benzines? Falënderit shumë. Me jo, te petrolli shkojë mush vetë këta. Po ja ti e mush, kod vjen ti e mush. Okej, profesor. Rezia. Shumë bukur uniforma. Rezia, ju thonin për mysafirin, është gati, ja kanë mysafiri dhe bëmi gati me ulidh me kryeministrin. Përshëndes. Falënderit shumë, profesor. Mos harrosh që neim ki. Kto, kto, kryu, kryu. Mos u shëdit çet kysh na pa iri. Ja, mos më ndërhyj pa bikse. Mos më ndërhyj. Për e sërtë këmë thonë, më zbibërzi kokrat i kusja ma to të kaltërtën, të kaltërtën të më kalzu, të kaltërtën tek, mësë më shtim e folë më kërit për para njerëzën televizion. Mësë, ma të kaltërtën, të kaltërtën, mësë, zone, kryeministrin, zone e zëtri, rezia, po kështë nga kërë më safiri. Zone e zëtri në lidhën tonë të drejtë për drejtë, e kemi kryeministrin në Republikës Kosovës. Njerin e dijes dhe të penës, njerin e librit. Njeri unë i cili pëmbron dignitetin e Kosovës, njeri cili pëmbron taksën. Ne, si më Berlin, për tako e tim dhe ka pak. Kësa me bova, mi, që shë t'i kene nga punë me sërbe, dhe u rejnë, herë, domë. A, qartja si tata. Zone zëtri, për para jush, për para nesh, për para poplit shqipetar, për para të gjithve, kështë jetë provesi kryeministri i Republikës Kosovës, zoti Ramush Haradinaj. Mirë mbrëma, Fidan, për shëndetje. Mirë mbrëma, zoti kryeministër. Mirë mbrëma, shi ke kalu. Urime bomba e re për për. Faleminderit shumë, unë e nina i privilegjuar. Kush është, Hashimi tha, une, Isa për dhëtë une. Jo, jo, në shimnyrë. Kush është ideatori kësoj bombe? Bombës kimike. Adin, kalzot që jo, bombë kimike. Për për. Tash me të shfigu, me të kalzot drejtë. Për të shëtë i pashë për vazhë dhe një rritimi ashkënësore, pashtu edhe në aspektin kimik, do me thonë si ekspert i shkencave, do me thonë në aspektin e kimis, i kom zbatu edhe i kom qitë në përdorim gjitha një rritimi ja kimike. Që shjeti, a je mirë? Që ve spak, vazhdo se jam ve spak në zonë, vazhdo vazhdo, do falë të falë. Okej, atër që kështë të thonë, pra është proces. Profesor, kryeministër, kryeministër, ngam, ti merë me qashtë të... E romane, vë libra. Jaja, ti merë me qashtë të privatizimit, koncentravë, mësë të koncentrimi për postën. Për postën. Mësë të përmërziti për qashtë të tjera. Dutë me shku marketing, ti me në visë për postën, kryeministër. Okej? Okej, e veç që lezën një dhe mësoni se krejtë me shkollë pa rëqin. Okej. Përvesh mësë me famësu nuk isha kryeministër. Okej, kryeministër. Falënderit shumë. Si sot kujtohet abetarja. O kry, shkojmë marketing, kemi mësa finisë. Shkojmë marketing. Nuk e di që ka kena mi thonë. Po vjen! Nuk po kuptoj, pësa është ka që fështirë me konfirmuar një takim? Diçka nuk përpunon interneti edhe telefonat... Nuk jam këto arësye, dashur, besoj që e dirë. Po, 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 jemi më nuk rritmi, po qa... Dua zgjidhje me njëherë. Dua zgjidhje me njëherë. E di që ka me po. Do!
Top Pako, për të gjithë, komunikim falas, internet dhe televizion digital me përmbajtjen më ekskluzive në vend, duke filluar prej vetëm 17 euro në muaj. IPKO, rrethi yt. Giganti botror i supermarketeve Spar hap pikën e dytë në rrugën C në Prishtinë. E janë në Spar dhe përfiton nga zbritjet promocionale deri në 50%. Akullore kartë dorë 1.99 cent. Qumësht dhe Spar 75 cent. Tuna dhe Spar 2.90 cent. Kapsula për en 2.99 cent. Më mirë në Spar. Jeta është plot me ngjyra dhe se cili prej nesh ka ato më të dashurat. Ngjyra më e dashur. Jupol Classic për 50 vjet me ju. Jup, ngjyrat ndryshojnë shtëpinë. Universum po rritet me kampuset e reja, me teknologjinë më të avancuar, me programe të reja, me jetën më aktive studentore dhe mbi të gjitha me numrin më të madh të bursave për studime jashtë vendit. Universum, univers i mundësive. Pjesën më të bukur të ulqinit. Ekstremi mirë. Keni ndërruar Manhattanin e New Yorkut? Tani është në mes të Prishtinës. Kompleksi Donika, e cila është në zemër të Prishtinës, vjen me banesat e lokalet afariste më komode në kryeqytet, të punuara me stil unik e sipas standardeve më të larta. Garazhe për sigurinë e makinave tuaja, hapësira të gjelbërta, kopshte e shkolla e madje edhe punën tuaj e keni afër. Të gjitha banesat e gatshme me çelca në dorë. Me ne, jeta juaj merr tjetër kuptim. Beni Dona, Donika 2. Fito zbritje 5 cent për çdo litër. Mbushë vet, jeto më lirë. Petrol Company. Më shumë se 10.000 ngjyra të dashura. Jupol Gold. Jup, ngjyrat ndryshojnë shtëpinë. Kur nuk e din çka ka me të ndodh, nuk i diet as gripit ku të kap ty. Pastaj gjithë familjen e qoftë larg, diçka edhe më keq. Edhe gjithmonë të ndodh momentin kur s'kemi aftë para. Qoftë për ilaçe, vizitë mjeku, apo një urgjencë, ku varet jeta jote. Por tash, Spako e din që me sigurimi shëndetësor nga Skardian, duke filluar prej vetëm 22 euro në muaj. Shpenzimet e spitalit janë të mbuluara deri në 50.000 euro. Shpenzimet ambulantore dhe farmaceutike janë pa limit. Dhe po ashtu, ju takojnë edhe shumë benefite të tjera. Sigurisht, Skardian. Av, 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 qëfar së më borë ka pas kam pru? Këshyre ti qef kanë ditim.
Qysh kesh dal, mërja jo ashtu? 14 lojka. Fol sa dush, qysh dush e me kën dush. Kur ki minuta SMS pa limit dhe 3 GB internet në mobil. Oferta maj mirë mbot. Nish, e pash ma kishe bo like së mborka. Shumë faleminderit. IPKO, fol shlir. Patriotat tash mavis që kemi vendimin e gjykatës kushtetuese për këtë dialogut me Serbinë. Dashë pa dashë prej këtij momenti të mavis futemi në një momentum tri politik. Për me folë më zgjithësisht në këtë studio kemi deputetin Lëvizje Vendosje, pas Lëvizje Vendosje ka qenë iniciatore e cilaja ka qenë pyetën drejt gjykatës kushtetuese për këtë dokumentit për bisedimin me Serbinë. Sonte me mua në studio është Libor Naliu. Mirë ngjitur Libor, mirë se erdhe në emision. Mirë ngjitur. Mirë se vjen. E kemi vendimin e gjykatës kushtetuese, kemi dorëheqjen që kanë nga Shpenda Meti, pritet me dalë dhe me qëndrim në Zoti Lima, i cili po mungon deri tash në një qëndrim i tillë. Minjerë mas vendimit, patëm reagimet të PSD-s, thanë vetë vendosja edhe LDK-ja e kthyen dialogun në durt e Hashim Thasit. A njëni fajtor, a e keni kryu, a njëni dedyrshëm, si në një farformi e keni kryu edhe detyr, edhe koza njëni të madhë të Hashim Thasit, se ne kemi pa lizin për dialogun, në një farforme, ja pa tjek prej dore, gjitha kompetencat se përket marrëveshjeve ndërkombëtare. U pat kthy topi prapë te kuvendi. Absolutisht jo, është e kundërta, saksisht. Pra, përse përket delegacioni shtetëror, ka qenë vetëm, themi, një mas e cila e ka mundësu edhe e ka lehtësu dialogun. Kur gjithë tjetër. Dhe atë duke e mirëmbajt pozicionin e Hashim Thaçit në pozitën e njëjtë. Mos harrojmë që dialogu në vazhdim ka qenë bashkëpunus, vazhdimisht me Hashim Thaçin. Hashim Thaçi ka qenë personi kyç në momentet të se ka vazhdu të mbajt takimet.
Po, ndërsa përsa përket delegacioneve tek ky delegacion u kriju si nevojë pas qendrimeve të Ashenfasit për përket jo, nuk korrizim kufive. Kjo ka si nevojë, jo po saktë. Kjo si nevojë atko e Severisë për me pengu iniciativë të tij. E para, pra, në një delegacion është po jap mendimin tim. Dhe pasaj argumentojmë. Në një delegacion shtetëror nuk e ka pengu Ashenfasin dhe nuk është kriju për me pengu Ashenfasin, është kriju për me e kamuflu dhe me lehtësu pozitën e tij. Ka sjell një ligj i cili krijon lehtësira edhe të mëtejshme për kompromise të rrezikshme që mund të ndodhin, e para. E dyta, është vendimi i gjykatës kushtetuese, ky që sapo është publikuar sot pra ky vendim, i cili e bën shumë të qartë që kompetencat e qeverisë për sa i përket politikës së jashtme nuk mund të delegohen as të presidentit e as të çfarëdo trupi tjetër i cili mund të mbivendosë të organeve kushtetuese. Kemi unuar të renditja zgjatë kushtetuese, se fiksoj se nuk e pështuas presidenti pra, pasi. E kemi një situatë së pari. Pra, në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese, i bie që përgjegjësia për dialogun ka qenë dhe mbetet e qeverisë. Pra, politika jashtë me mbetet në përgjegjësi të qeverisë dhe të cilën politikë e mbikëqyr kuvendi. Roli kuvendit është rol mbikëqyrës, ndërsa kompetencë për me zhvillu dialog me Serbinë është kompetencë e qeverisë. Çka ka ndodhur? Kryeministri nuk ka dashur të merret me dialogun. Ka heqë dorë të merret me dialogun. Dhe këtë kompetencë ja ka bartë presidentit. Në këtë vendim, shihet qartë që kjo bartje e kompetencës së parë të presidentit është antikushtetuese. E shumta që ka mund të ndodhë, si pas këti vendimi, është që kryeministri si bartës i përgjegjësisë për politikën e jashtme në këtë rast, ose ministri i jashtme, ose të unë, po qeveria, mundet të këshillohet me presidentin. E shumëta përfshirja presidentit në tërë këtë proces ka qeni vetëm këshillimi i tij me kryeministrin, cili ka më qenë bartës i proces. Çka ka ndodhur? Kryeministri nuk e ka marrë përgjegjësinë që ta bëj dialogun me Serbinë, e ka bartë këtë kompetencë të Hashim Thaçi. Me kohën pasaj, kur është qelë çështja e korrigjimit kufive, kur ka ndodhur situata e re në teren, protestat shumë ta kundërshtim dhe mos përkrahje për korrigjimin e kufive, atëherë ka ardhë, si me thonë, mundësia tjetër për me e vazhdu këtë dialog, me e kriju këtë grupin delegacionin shtetëror, i cili është një trup, prapë, si pas si vendimit të gjykatës kushtetuese, jo kushtetuese, i cili nuk mund të mbivendosë të organeve kushtetuese. Okej, okay, gjykata kushtetuese, po. Që i bie që ky vendim, tash, i hodhi poshtë edhe presidentin si negociator në Serbinë, edhe delegacionin shtetëror, gjë që është mirë për Kosovë. Po këtë kompetenca prapë të kryeministri. Kemë në altë kjo. Në qopë se gjykata kushtetuese ka argumentu dhe ka vërtetu se kyris, kjo ekip negociator është antikushtetus, ka shkelje kushtetuese, kjo bjen që kryeministri ka bo shkelje kushtetuese vetë kërë ka bo këtë ekip negociator. Po. Dhe kërë ka, ko, dhe kërë ka bort kompetencën të presidentit pasi. Ashtu. Tash, pyetja shumë e thjeshtë. Tash për nadel, në pas këti vendimit, gjykatës për nadel që dhe presidenti ta që i ka bosh, kele po gjykatës kushtetuese. Po edhe në prej këti po moment, jemi edhe, në momentum tri politik. Sak, dakord jam këtu. Pra, në një anë kemi shkeljen nga ona kryeministit cili ka bo bartje të kompetencës të ti, dhe nga ona tjetër kemi shkeljen prap nga ona presidenti cili e ka pranu rolin jo kushtetus të negociatorit të Kashi Sërbis. Pra, ka vepru në kundërshtim me kushtetutën, duke qenë si çka tash negociator me Serbinë. Çka tash? Gjykata kushtetuese pitet se ka interferim edhe ka lidhje të afërt me presidentin. Ju thatë në fillim një deklarim që un pajtohem plotësisht, kemi një moment të ri politik. Kemi një moment të ri politik për shkak se kemi kryeministrin i cili ka bërë shkelje, kemi presidentin i cili ka bërë shkelje kushtetuese. Çka që i bie? A kemi drejtuar gjykatës kushtetuese për shkelje kushtetuese për presidentin? Gjë që i bie që tani që të dyja këto institucione, këto pozita, janë në shkelje dhe do duhet me njëherë të filloshin procedurat, ose të ti paraprinte dhe dorheqja nga ona tyre. Pra të shmo zvinte puna fare të procedurat, po që të gjithë të ulen bashkë dhe të flasin për ditën e zgjedhjeve, e cila do të mund të ndodhte eventualisht Libor, në vjetë. E keni shuhë edhe maherët pytje për presidentin ta, si në cilat kanë qenë negativë, dhe se prit e kundër ta. Flitet që ka ndikim, kozat mirë dhe kozat madhë presidentin ta, si në kushtetuse. Ta shky vetë verdikti, kështë gjikimi zikatës kushtetuse, pa vërtetën që ka shkelje kushtetuse. Kena në kuptan,
Po dihet se presidenti ka boshkelin, nëse këta dy partë kanë boshkelin, këtu as presidenti nuk është imun. Tash pyetja është, keni më drejtues gjykatës kushtetuese edhe për presidentin pasi? Unë mendoj se po. Tash nuk mund ta them këtë, sepse aktualisht jemi të umarë vetëm me vendimin që është bo dhe jemi të nxjerë konkluzat nga kjo vendim në pika 86, 87, 89, 90, pikën 112, në cilat sëqarohen pikrish këto qështje të këtyre shkeljeve dhe të kujtjan. Në qofë se nisim për këti vendimit, po thani që ka bo shkelje kushtetuese dhe presidenti? Po, po vetë vendimi e thotë që presidenti, roli ti mund tjetë vetëm këshillus, karshi kryeministrit. Çka doni me bëj tash me vërtetu? Na dim çka ndodh kur bën shkelje kushtetuese president. Po këtu e kemi vendimin e gjykatës kushtetuese. Po? Pra një vendim të gjykatës kushtetuese e kemi. Ky vendim e sqaron kompetencën e kryeministrit dhe kompetencën këshilluese të presidentit. Këtu nuk kemi të bëjmë me një këshillim nga ana e presidentit, po kemi të bëjmë me marrje të përgjegjësisë, të cilën e cila nuk i takon me kushtetuesin. Mbas këtij vendimi konstaton se ka shkelje, ka po shkelje presidenti. Po, mbas këtij vendimi i bie që presidenti i Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi, ka marr kompetencë e cila nuk i takon me kushtetuesin. Ka po shkelje Ramush Haradinaj. Ka po delegacion kryeministri Haradinaj ka po shkelje që e ka delegu punën, detyrën. Presidenti ka po shkelje që ka negociu, ka shku në takime, edhe pse këtë rol nuk e ka me kushtetues. Ka bo shkeri kushtetues dhe ka bo veprime që janë në kundërshtim tash, me kushtetues. Po krijohet problem të miri politik. Çka do të bëj? Qysh me vonë drejt tash edhe presidenti dhe kryeministri. Mendoj që mendoj që ajo çka do duhet të ndodhë është dorëheqjet ti paraprinë çfarë do lloj procedurë. Nëse ka ndonjë tentativë tash për me e gjoja me keq interpretuar apo diçka tjetër, më njëherë do duhet të mirëshin mosë. Mendoj që gjykata kushtetuese do duhet ti ta vazhdoj punën e saj me vendimet në rrobë për shkak se ose mjafton ky vendim i tillë. Atë nuk jam jurist që mund të deklaroj se cili do duhet të ishte hapi i rrallë për shkak se aktualisht jemi të marr vetëm me vendimin. Me këtë vendim. Se cila do të jenë hapat e rrallës, patjetër që do të mund të kërkojmë zbatimin e këtij vendimi dhe pra masat ndaj presidentit që ka bo veprime në kundërshtim me kushtetuesin, respektivisht ka bo shkeli kushtetuese, tash do të mund të flasim. Kemi pashtu edhe punë tjera, on tjera që në këtë vendim thuhet që presidenti është njoftu që nuk mund t'i lejohet që të bëj vazhdimin e punës ti si negociator përderisa është lënda në gjykatë dhe në trajtim. Gjë që i bie edhe delegacioni shtetëror, pjesën e kohës punës që e ka pasur dit, atë buxhetin prej 300 mijë eurosh, që e kanë marrë ato vizitat e delegacionit në Bruxelles, ku do që kanë qenë, Bruxelles apo ku kanë qenë, nuk e di, por vizitat që i kanë bo me këtë bugjet, është bugjet i cili është bo në kundërshtim me kushtetuesin, dhe shkelje. Pra ndonë mendoj që këtu kanë ndodhë disa shkelje, radhasi, të cilat sot gjykata kushtetuesin me vendim i identifikanë qartë. Libor. E parë është veprimet në kundërshtim me kushtetuesin, pra negocime, takimet që janë bo, e dyta, vizitat, shpenzimi buxhetit, i cili nuk është dashur t'u ndahet. Libor, si komentoni akuzat që vijnë prej PSD-s? PSD-ja po thotë që sot me këtë vendim, me iniciativën e ju për mesionin që ka të kushtetues ekipin negociator, e keni kthy, këto apo thotë është vendi i tani më nuk ka asnjë pengesë të pasme vësisin të diskutojmë për kufit. Ata po thojnë se ju me këtë vendim e keni marrë e keni kthy dialogun prapë në durt e Hashim Past. Po tash ata diçka kanë më thonë. Ata diçka kanë më thonë. Po çfarë ndamet? Tash më nuk ka asnjë pengesë pas me buqishin të diskutojmë për kufit. Shpendameti tash është siklet. Shpendameti ka vepruar në shkelje të kushtetutës. Ka pas buxhet prej 300 mijë euro në mënyrë jo kushtetuese, ka shpenzuar prej këtij buxheti në mënyrë jo kushtetuese, ka shkuar ka përfaqësuar vendin në mënyrë jo kushtetuese dhe tash ai ka më deklaruar diçka. Dhe kam akuzu, kënë kam akuzu, neve të cilët e inicum këtë qështë edhe doli. Vendimi i cili edhe atë, edhe Shpendametin, edhe Hashim Thaçin, që këta ishin në koordinim, ju kujton takimet e Hashim Thaçit dhe Fatmir Limajt me Shpendametit dhe Fatmir Limajt me Hashim Thaçin, pra, këta kanë qenë pjesët të njëjtës ekipë, vetëm se ati asoj ekipe, atu ekipë realisht e ka udhëheq Hashim Thaçi, ai ka shku në takime me Vučićin, këta nuk ka shku takime me Vučićin. Po, takime me Vučićin për dialogun, lizi për dialogun, s'ka mujt as ti marrveshje pa u kthy në ratë vikim me kuvendin i bën. Takime, po prandaj po, prandaj diçka ka pas mirë ky lizi, kemi diskutuar kemi po. Po themi të jo, nuk ka zbakt mirë, që tash kthehemi te lizi. Asnjë as pak. Madje, ligji është
lehtësus për kompromiset rrezikshme. Pse? Edhe në të kaluamën ti e ke pas me 2/3 kuvendi. Po cilin do vendim që ta ka marrë Hashim Thaçi si kryeminist përpara? Pra po zhdosht me 2/3 të kuvendit më u bë. Në këtë aspekt, ligji kurgjos 3 s'ka pru. Ligji çka ka sjell 3? Ka sjell një grup monitorus në komision monitorus në kuadër të kuvendit, i cili krijohet me shumicë të thjeshtë, një delegacion i cili krijohet me shumicë të thjeshtë dhe kur zgjidhet puna pastaj për me shkarkuar nëse ata se bojnë punën e vet, atëherë duhet të kemi shumicën e deputetëve mbi 60. Po krijohet përshtypja se këtu ne kemi bërë këtë pinat për shkak të PSD-s. Për shkak se zoti Ameti e mor iniciativën, ke iniciativë, keni një marrëveshje në kompromis. Përshtypja e kujt për me votu? Përshtypja e kujt? Po krijohet përshtypja se ne kemi bërë me kemi bërë kundër PSD-s, se sa shikoj Lëvizja, diçka të mirë këtë lëvizjave të vendosur. Iniciativet juaj për sa i përket qëndrimit të në lidhje me negociatat, në lidhje me delegacionet në negociata. I kemi për qëndrimet e njëjta prej 2005, para se më ekzistu kjo PSD sot me si është kështu me këtë formacion. Pra nuk kemi punë natë në delegacionet negociuese të cilat kanë negociuar në dëm të Kosovës dhe kanë hyrë në marrëveshje të dëmshme dhe pa ndryshu fare, dhe kjo delegacion njëjtë ka deshë të futët në të njëjtat linja, ne natërështë e kundërshtojmë. Edhe posë mos këshin qenë PSD-ja, prap do të këshim kundërshtu të njëjtën. Ta që ka qëllu PSD-ja, që pas kanë qenë pjesarë të tëne, një pjesë të tëne në vetë vendosë, ta shkanë dalë, ta shtetë posë flasim, kjo nuk është të drejtë. Pra ne kemi bo punën tonë, që shë bojmë gjithë herë. Libona ta pjo akuzojnë, pjo akuzojnë, pëthojnë si ju e keni këthy të ashtë debatin, forcen, pra ta shimë fasi. Neve në kanë akuzu gjithmonë të gjithë, të gjithë, të gjithë. A i një të vedishëm që i keni bon ashtë të një farë argati ashtë më fasi. Apo e kupton që vendimi gjykatës kushtetu se ja mërë të drejten, Hashim Thaçi që të negocioj në venemën të vendit. Sëpse kjo është drejt e qeverisë. Ky vendim i gjykatës kushtetuese, të cilën ne e kemi. Ata po vendim, po ata po vendim gjykatës kushtetuese. Po ata kanë më thon diçka, o Fedan. Kanë më thon diçka, janë në siklet, qysh se do të kanë siklet. Po qysh do të kanë siklet, kanë marr 300.000 euro në mënyrë jo kushtetuese, kanë shkuar, kanë shpenzu, kanë kriju delegacion shtetëror, kanë shti njerëz të vet në delegacion që me shku me të fol me Serbin, a kupton? Ne për neve ka qenë kjo gjë e qartë, dhe kemi kundërshtu hapat dhe tash po del që kjo ka qenë shkelje dhe natyrisht kanë më qenë siklet. Mos harrojmë, ka pas buxhet, ka pas vizita, ka pas përfaqësim në emër të Kosovës, takime në emër të Kosovës në mënyrë jo kushtetuese. Këto janë shkelje, mos hartohen shkelje. Pra, këto janë shkelje. Dhe për këto shkelje, duhet të dhëmë përgjegjësi. Dhe ne kërkojmë përgjegjësi. Dhe tash, kur ne kërkojmë përgjegjësi, ata kanë me thonë diçka. Dhe çka është ajo me thonë diçka? Thojmë që atë mund, veç kundërshtojmë, ta bëjmë të madhe diçka, disi nëpër media. Vendimi është shumë i qartë. Edhe delegacioni shtetëror, edhe Hashim Thaçi kanë bërë shkelje. Nuk ka qenë punë tyre me shku me përfaqësu Kosovën, as me shku me fol për territore, as me shku me fol për Kosovën, ata me kriju delegacion aty me metaforë. Ofton me metaforë me edhe me shku në emër të Kosovës, na përfaqësua se kur kjo punë nuk subkontraktohet. Kjo punë, kjo detyrë është e qartë me kushtetutë. Politika në jashtëme e bën qeveria. Qeveria nuk mund ta subkontrakton, kërkon. Nuk mund të mja bord këtë kompetencë të vetën dikuj tjetër, as presidentit dhe as një delegacioni shtetëror. Dhe në këtë pikë, këta kanë bërë shkelje dhe kanë bërë dëm. Kanë bërë dëm edhe në buxhet dhe kanë bërë dëm që kanë qenë jo serioz dhe para faktorë ndërkombëtar, kanë shku, kanë përfaqësu Kosovën në mënyrë të një mënyrë sharlatane të themi, kanë kësill një pro, krime të delegacionet të cilat bohen me shumis të thjesht. A di shka i bjen? A di shka i bjen ofidan kjo? Kjo i bjen shumis të thjesht, 61 deputet prezent, 31 prej tëne, ta votoj një delegacion shtetërori cili shkon të folë me Serbin. Që si ligji kam pru këta? Këta kam pru ligjin që me Serbin, me shku një delegacion, i cili me 31 vota të deputetve mundet me të thamilu nëse janë 61 prezent. A kuptën? Këta të negocion me Serbinë dhe tash, këta qohen në thojnë neve, ju pas një bukë këto sot. Ne kemi mbrojt vendin, e kemi mbrojt shkurt, interesin e Kosovës ka shi Serbisë. Nuk lejojmë dhe nuk pranojmë që delegacionet të cilat kryohen me shumisa thjeshta të shkojnë e ta përfaqësojnë vendin. Bolë kemi kalu në për situatë të rona. Kemi marveshe të mërshme dhe i tash që në kanë shkatru këtë vend të shku kësisoj në për takime me Serbinë. Dhe prandaj, kemi marrë masat e duhura, kemi bërë protesta, kemi qenë në gjykatën kushtetuese,
të gjitha mundësi që kemi pasë kemi bu. Dhe kjo, pati efektin e vetë. Fatmirësisht, kjo qëndrim i gjykatës kushtetuese e qartëson deri në fund. Atë që e kemi thonë. Kemi thonë në vazhdimësi që nuk mundet me e bartë, me martë dikush tjetër kompetencën e qeverisë. Kjo është kompetenca e ekzekutivit. Dhe e morën këta, me shumisë të thjeshtë, ja dhanë vetës e tyrë, krijuën delegacion, futën aty edhe në punësa e shofera e këto krejtë, morën 300 euro buxhet, u thon, dishin e për media, takoshin, përfaqësuesi serbisë në nivelin e lartë. Këta shkuan takun delegacion teknik në nivelin e vet, madje as ata jo, u takun me përfaqësuesit ndërkombëtar dhe në të ardhmen këta nuk do të ishin ata që do të takonin Aleksandr Vučić. Po, se cili raport, se cila marrëveshje ka qenë obliguar me bazë ligjit të raportohet ekipin negociator. Te secili, nëse edhe përpara ka qenë e njëjta. Roli mbikëqyrës i kuvendit është i përcaktuar me kushtetutë, s'ka pas nevojë për atë ligj. Kuvendi e mbikëqyr ka komisioni për politikë të jashtme për me mbikëqyrë. Këta kanë improvizu delegacion, këta kanë improvizu grup për monitorim, i cili grup për monitorim krijohet me shumicë të thjeshtë dhe për me ndryshu pasaj duhet me pas shumicën e deputetëve. Edhe në marrëveshjet e para, në kushtetuta parashet që marrëveshjet e tilla me 2/3 votojnë, ky ligj s'ka sjell asgjë të re. Ky ligj çka ka sjell të re? Ky ligj ka sjell të re atë që një komision i cili bëhet me shumicë të thjeshtë mundet me ta monitoru ty procesin e dialogut. Një delegacion i cili bëhet me shumicë të thjeshtë ta udhëheq ty delegacionin. Përpara është ndryshe, qeveria nuk votohet me shumicë të thjeshtë. Qeveria votohet me shumicën e votave të deputetëve. Çka tash mbi 60 vota, 60 plus 1 SPAKU. Pra qeveria e cila e ka legitimitetin e shumicës së deputetëve degradon roli qeverisë që është me shumicën e deputetëve degradon në një grup delegacion shtetëror ashtu quajtur, i cili krijohet me shumicë të thjeshtë. Prandaj në këtë aspekt ka mbush shkelje të rëndë. Mas këtij vendimi të shohim se di par njerëzën që pikëzojnë këtij vendimi. Janë vetëvendosja, LDK-ja edhe i thar tashim fasit. Domethënë në opinion po tentohet më krijo opinioni që domethënë pa drejtë Ramush Haradinaj pa të drejtë e barti kompetencën të ekip negociator si Revan Vdajash, në tash dhe i dhe fina për kërëzim kufive. Po jo, jo, unë ispi marë si si opinion. Po diti ko, jo, jo, dy partë. Do më thonë, po kryon një farë opinioni dhe në bazë mas vendimit që kretë negociatat, kretë fuqia, kretë kredibiliteti, po kretë prapë të prezidenti Thaci. Edhe prezidenti Thaci është ajë cëli ka me vazhdu, Delegacion shtetëror e njëjta vlen për presidentin Thaçi. Ky vendim e ka shumë të qartë. Tash ti mund thosh po gëzon ata po gëzon ky. Jo, nuk më ka dhënë si opinioni po. Unë të ka dhënë si opinioni. Ta do të përpiq, po çfarë opinioni? Na kemi vendim. Kemi vendim të gjykatës kushtetuese, i cili kompetencën Hashim Thaçit ja merr. Ku ja merr? Është në pjesë të vendimit që ja merr kompetencën Hashim Thaçit. Pra. Është kryeministri si i parë qeverisë përfaqëson dhe udhëheq qeverinë si dhe këshillohet me presidentin për zbatimin e politikës së jashtme të vendit. Këshillohet. Ky nuk ka këshillu. Ky ja ka dhënë, nuk është këshillu me presidentin, po ja ka dhënë kompetencën dhe presidenti ja ka marrë atë kompetencë. Kompetencë të cilën e ka qeveria. Pra, kompetente për zbatimin e politikës së jashtme dhe marrëveshjeve ndërkombëtare që duhet bën e ka qeveria, jo presidenti. Këto një ndalon kushtetuesia dhe ky vendim i gjykatës kushtetuese thotë presidenti e shumta mund të këshillohet, mund të jetë i këshilluar, themi nga ana e kryeministrit. Pra, kryeministri e merr këtë përgjegjësi, mund të këshillohet me presidentin dhe e shtyn përpara politikën e jashtme dhe mbikëqyrët nga ana e kuvendit. E njëjta është me kushtetutë. Pse kanë pas ta nevojë me pru ligj kur kjo është përgjegjësia e qeverisë me shumicën e kuvendit. Me pru një delegacion shtetëror i cili është me shumicë të thjeshtë. Pse me degradu rëndësinë e atyre që negociojnë me Serbinë nga shumica në kuvend në shumicë të thjeshtë? Pse me e bëhet këtë punë? Pse kur mbikëqyrja me kushtetutë bëhet nga Komisioni për Politikë të Jashtme, i cili zgjidhet me shumicën e votave të kuvendit,
Dhe këta me e bo një grup i cili zgjidhet me shumicën e thjesht. Libor, pse me degradu na? Pse me degradu na? Nivelin e negocimit me Serbin nga niveli shumicës në kuvend në shumicë e thjesht. Pse na mja pru këtë privilegjë Serbis, tonë, që ata me neve me negociu me një me trupa të cilat votohen me shumicë e thjesht. Pse me bohët? Pse kur kjo shkeli kushtetuse? Dhe ne kemi qenë vetëdijshëm për këtë. Dhe për këtë arsye ne kemi dërguar këtë në kushtetuese. Dhe kemi vendimi kushtetues doli. Po konstatohet se kemi shkeli kushtetuese. Prej atij që e ka bërë prej ekipit negociator, i cili u kriju si revansh ndaj Hashim Thaçit dhe kompetenca të kriminalistëve ka bërë prej si revansh, nuk është kriju si revansh ndaj Hashim Thaçit. Po pa thu ti, ashtu kështu është paraqit, edhe nga kriminalisti Aradina. Po jo, absolutisht. As nga kriminalisti. Edhe nga ekipi negociator. As nga kriminalisti. Për me ndalu negociata të kryqëzimit kufive. Absolutisht. Në momentin kur, jo, s'po duhet ndalë. Në momentin kur kemi pas delegjitimin, plotësisht Hashim Thaçi ta kanë krijuar delegacion i cili nuk e ndal Hashim Thaçin, po i cili krijon situatën që ndoshta mos rastisht ta shta po marrin kompetencën. Okej, po marrin edhe drejtimin. Por neve ka qenë shumë e qartë. Kush e takon Vučićin? Delegacion Shpendameti me Fatmir Limën. Jo, këta nuk do të këshin taku as njëherë Vučićin, sepse të vetmit që mund të atakojnë Vučićin, do të këshin me qenë kryeministri vendit, eventualisht ta që ja delegun, me ndojshin që presidenti përshka kësë është nivel presidencial. Po ata kanë kushtetu tjetër në Serbi. Për ta mund të ndërbase të përfaqësoj Serbin presidenti. Te ne nuk mund të përfaqësoj në Kosovën presidenti në këto në këto. Libon, këtë kjo është një situatë shumë situatë e re. Konstatohet që ka shkeli kushtetuese prej barcit kompetenca, prej ekipit negociatore, prej presidentit, cili ka pranu këto kompetenca, të cilat që nuk i takojnë. Kjo më konstaton ky vendim që ka shkeli kushtetuese. Po më intereson, a mjafton tash po rëvendos në LDK vetëm një vendim i tillë, ku i demaskonin publikisht që ka pas shkelje kushtetuese, apo keni një procedurave, halo ma fell, me orë deri te përgjësia edhe marrja për sipër e shkeljes kushtetuese, që është shkarkimi, dërheqja, kemi dy president, cëllë t'jën shkarku, nëse do tjetë, nëse do tjetë. Për eksese shumë atë vogla, nëse do tjetë e nevojshme. Shkeljes kushtetuses, jo nërdzu, është zuzot i si, jo dhe bezit patësullit. Nëse do tjetë e nevojshme, natyrisht do të avojnë një gjatë tjilë. Ta shkemi një vendim dhe presim reagimet e kryeministit dhe të presidentit. Skua, asë një reagim dhe në këto momenti. Kemi vetëm të reagimin e vetëm shpendametit, cili e dërheqë. Mase nuk do të kemi, nëse nuk do të kemi reagime, dërheqë të tëne, mase do të ashtim tutje. Pra, nëse do të ketë hapsir, absolutisht nuk e lojmë. Absolutisht nuk e lojmë, kjo është detyre e jona. Na kemi obligim dhe detyre për me i nalë ata. Dhe në përpjekjen tonë për me nalë kemi shëzut të gjitha mundësi. A mjafton vetëm dërheqja shpendametit? A mjafton vetëm dërheqja shpendametit? Jo, absolutisht jo. Absolutisht jo. Dërheqja shpendametit, po dërheqet dikush të cili nuk ka pas rol. Rol, edhe rol qëndror në deri tash, pro ka qenë një loj maske, një loj krimi i një situatet, një loj trupe e cila nuk e ka kompetencë, nuk e ka konsideron, Mogherini nuk e ka thirë të asë njerë, e ka nëzru gjithë mund thashin. Personin e dur, këta jënë kryu për me kryu një iluzion që në base po bodi qka. Dhe tash kurgjë, veç është heq iluzioni. Tash përgjësia duhet kërku te kryeministri, i cili ka delegu detyren që ka pasë vetë përgjësi, dhe nuk e ka bo, pra ka delegu dhe dikush tjetër, te presidenti i cili ka marë kompetencë, cila nuk e ka taku me kushtetutë dhe ka bo, veprimet të cilat janë në kundërshtim me kushtetutën, dhe e treta, kemi delegacion shtetëror, i cili është themelu në mënyrë antikushtetuese, ka pas buxhet në kundërshtim me kushtetutën, dhe ka shpenzuat buxhet, dhe ka bo veprime të cilat kanë qenë në kundërshtim me kushtetutën. Kemi përgjithësi që duhet kërkohet nga të trija palët. Nga kush duhet kërkohet kjo përgjithësi? Komision hetimor, prokuria, gjykata kushtetuese, po tash, ne do t'i bëjmë të gjitha ato që e kemi ndorë, të gjitha mjetët, unë do t'i përdojnë. Kemi shkelje të trefisht. Kemi shkelje të trefisht dhe këta duhet të nëmë përgjithësi. Si e gjërësoni, e konsideroni, si e konsideroni dërhesin mas parë, që dërhesin e parë e rrë dhe shpendametit? Po nuk ka pasë si mos me ndodhë kjo kur kemi vendim të jetë eksplicit. Dërheqin e ti, në base mund me kriju një situatë favorshme për Hashim Thaçin. Dërheqin ti që të mbetë mund. Për tash mund të tërhiqet vëmendja të ashtim thotë të shpendi që shkytë dhe tërheqe, boni për një farë pune, në ndërkohë që kjo në një farë njëre me lesu, jo, tërheqet dhe të rehashimit. Kam ujtë me dove marveshje me shpenda me të ashtim thotë? Nuk e dhja është marveshje, po du të kemi të qarë që dërheqja e shpenda me të është e pa mjaftushme, nuk ndryshon gjo,
po dërheqet dikur që s'ka qenë i rëndësishëm. Pra, dërheqja, vëmendja jonë duhet jetë të ata që janë të rëndësishmit, në këtë rast të presidenti. Presidenti cili ka marrë kompetencën dhe ka bërë veprime antikushtetuese. Dërheqja duhet kërku prej ti. Piti, çka ti kryeministri? Se të kryeministri ka bërë shkeli. Edhe kryeministri, po. Kryeministri, në sytë par duket, shkelja kryeministri, shkelja më e madhe, sepse thot nuk mund të bartet kompetenca. Dhe, dakord, shkelja është e kryeministrit i cili e ka bërë kompetencën që i takon ati. Është dosh ta marrë për dësin vetë, nuk e mori, nuk ka dosh merët me negociatat, e ka bërë të presidenti. Dhe shkelja dytë, është e presidenti i cili e mori atë kompetencë dhe veproj, në kundërshtim me kushtetutën. Nuk është vetëm që e ka marrë atë kompetencë, po edhe ka vepru. Pra, kemi shkeljen jo të lehtë, themi, kemi shkelje të thellë kësaj. Sikur ta zom, vetëm të kishte thonë, e ka marrë përgjegjësinë dhe nuk ka ndodhur asgjë. Nuk ka shku në takime, nuk ka synu që si përfaqësuesi i Kosovës, si nëmën të si i delegum nga ana e kryeministit në këtë rast, dhe si presidenti i Kosovës të shkojë në negocim, mos kishte shku, kjo bartja e kompetencës kishte me qenë një shkelje e cila nuk ka prodhuar ndonjë efekt, e kupton? Por këtu kemi prodhim të efekte, kemi takime, takime të zhvilluara. Pra, kryeministri e ka bërë kompetencën, presidenti ka zhvillu takime si në kundërshtim me kushtetutën. Të njëjtën gjë ka bërë delegacioni shtetëror. Ka pasë veprimtari të cilat kanë qenë në ka prodhu efekt ai vendim. Pra, krijimi i këtij delegacioni ka dhe efektin. Sikur të kishte mbetë një delegacion i cili nuk ka pasë ndonjë punë, po është themelu dhe ka pritë këtë vendimin e gjykatës kushtetutës dhe nuk ka vepru. Nuk është të themi nuk ka kriju ekip ndims, si që kanë kriju këta, nuk ka marrë budget, nuk ka bëhë takimi, nuk ka shku në vizita, këto me rrallë, atër këtu do të kishim, base do të kishim me thonë mirë që u hoqë, që u ndalë. Qka tash? Por këta kanë bëhë hapa konkret. Qka tash? Ta kanë bëhë hapa konkret në shkelje. Qka tash ma zvinim? Tash do t'japin dërheqja rajnë krejtë. Po së dojnë dërheqje, po më asë nuk ka asë ra, gim, anë nga zotit, tashi, asë nga zotit, aradina, asë nga zotit, lima, e kime vetë ndërheqje në shpenda me. Sot e kemi vendimin, duhet pak të presim. Çka të thosë nuk ka asnjë reagim. Nuk ka as, pse po tentohet të izolohet vetëm me ndërhecjen e shpërndamit. Po qër mund të mos ketë reagime. Ata mund të paraqiten se gjëja nuk çojnë kokën as për gjykatën kushtetuese, dhe as për asken. Atë cilë është hapi rrallës. Ju keni një argument. Hapi rrallës është e para. Ne nuk do të ndalim me veprimet konkrete në për gjykata e këto me radhë. Kupton? Po se preashtojmë mundsinë që kushtetëqalla mund ndodh, mund kemi edhe protesta. Nëse kemi shkelje të vazhdueshme dhe mos kokëqarje për nuk qajnë kokën për shkak të vendimit kushtetut, kjo i bjen që këta vendosën mbi organet e larta të këtij vendit. Deri kur kemi prit reagimin e tyre. Ta shkelim kushtetut. Deri kur kemi prit reagimin e tyre ose ndërhesin e tyre, se kjo ka shkelje kushtetuese. Atë nuk mund ta them un tash deri kur, sepse gjithçka bëhet në përputhje me rrethonat si është, kupton? Dhe ne bëjmë plan, deklarojmë se si do të veprojmë dhe do të veprojmë. Por unë mendoj që nuk do të vijë puna deri aty. Për shkak se gjykata kushtetuese është organi më i lartë dhe vendimi i saj i obligon të gjitha. Afton, këta është e qartë që kanë bërë shkeljen. Po vetëm nuk ka vendim për gjykatës për dërheqje, as për presidentin, po as për kryeministin. Po konstatohet shkelja, po nuk ka vendim i qartë. Këta nuk thonë, këta nuk thonë që ata duhet të japin dërheqje. Pra gjykata kushtetuese nuk kërkon, nuk thotë që ata tash duhet të japin dorëheqje. Por këta konstatojnë shkeljen. Konstatohet shkelja. Në kushtet normale është dashur me dhënë dorëheqjes. Edhe presidenti më dëshmi po. Mendoj se po. Ta shikojmë një pitë, sajnë të gasim si opozitë, soft se ndodhë këmë momentum i ri politik. Në soft se, mon, reflektojnë, që më ne unë të dyshoj, si kemi pëllën të kalumen, që është funksionon këtë venë, sajnë të gasim si opozitë me marë sjeverisën e venit, sajnë të gasim shumë zjedhe, për shumë që e pat një koordinim kozaj mirë me Sjush dhe LDK-s, ta shkot rjesit e LDK-s, LDK-ja për thot, pa i pas zashtin në shime, nuk e sojmë emocionin në kuvend. Kjo nga bërë me kuptu pak edhe me pas që nuk jeni shumë serios si parti opozitare në rëzimin e qeveris. Atë nuk mund të atheme, pra, në rëzimin e qeveris du të apoj kjo vendim, vendimi gjukatës kushtetuse, pra du të pasojnë dërheqet, dhe të shkoj vendin në zgjede, dhe kjo të ndodhë, jo përmes një emocionit të mosbesimit në kuvend. Kjo duhet... Po dojnë me thotë që ma i fort është këvendim, se sa një emocion.
Natyrisht, mos harrojmë, kemi vendim të gjykatës kushtues, cilë përcakton zgjedhjet. Thonë, këta kanë bërë shkelje dhe këta të vetëdijshëm për shkeljet që i kanë bërë, duhet ta çojnë vendin në zgjedhje. Ne duhet të shkojmë në zgjedhje. Dhe kjo është zgjidhja për këtë vend në këtë moment. Mos harrojmë që përpas situatës së rëndë ka shi Serbisë. Është mirë që kemi një vendim tillë. Mos harro se kemi një president i cili ka shku në takime me Serbinë, me Vučićin, në ndërkohë që i doli këshilltari i tij, tjetë njëri i bijas. Edhe përvëndëm i shkaqë, u shkarku njëri edhe kry, edhe këtu të nëtot kry u përmën të mëri, dhe të rejtë që shpenda, me e fjë edhe kry. Dhe që pak që u shkarku njëri. E pa, nuk shkoj përzisia dherin fund, nuk pa dërheqe. Mos harrojmë që na patëm këshiltarin e presidentit, i cili është njëri i bijas, në ndërkohë që presidenti shkon e negocion me Serbinë. E bija është e Serbisë. Kjo linjë dhe kjo këshiltarin nuk ja përzgjedh askush. Këshiltarin e përcakton ai vetë e emëron. Këshiltari emërohet nga vetë presidenti në këtë rast. Është emëruar. Nuk ja ka zgjedhur askush me konkurs. Nuk ka konkurruar ai në pozitën e këshiltarit. Këtë ka zgjedhur për vetë presidenti. Dhe është përgjegjësi drejt për drejtë e tij. Kën një njëri të bijas, një agent të bijas. Kush është bija? Organ i drejtë për drejtë i shtetërorit Serbisë. Me kom për negocion me Serbinë. Lutem, është... E dim që është dojnë partë në estrit, me dhëndë në resim, po nuk një demaskim, kemi, po. Po tash e kemi edhe një vendim të gjykatës kushtetuese. Dhe ky vendim i gjykatës kushtetuese, tash, ne bënd të qartë gjithë situatën. Ne bënd të qartë gjithë situatën dhe krejnë situatën në cilën këta tash të duaj, të japë ndërheqje, të shkojmë në zgjedhje, të shkojmë në zgjedhje, të shkojmë në zgjedhje, mi thirë zotin Paçi, zotin Radinaj. Na dim që këtu nuk kemi të bëjmë. Shkanë sotë se këta nuk i trasin ndërgjegjës, nuk e marim për bazë këtë vendim. Nuk e marim për bazë, cëla është strategia, cëla është papi radhës, jetësimin e këtimi bimë prezikatë për kërëtuse. Shumëherë në shumë vende kemi udheqës, qeveritarë, e presidentë ndryshëm të cilët i njërojnë e njërojnë demokracinë dhe njërojnë vendimet e organeve gjykatës. Po. Dhe atër që ka ndodhë, është legjitime që një popull të shkarkoj e hëndë protejës atë president. Pra, tash, kemi një situatë kur populli ka legjitimitet të plotë pas këti vendimi dhe të protestoj. Nëse këta, do të njërojnë këtë vendim. A keni mendu statë? Unë mendoj që këta nuk do të njërojnë. A keni, cëllë është hapi i radhës me Lidhëkën, a keni mendu? Ka shi vendimit, si pa në dy konferencat e rëzit, tjarë zakonë shme kënë në rana një kohë, është ditë kë vendim e kini pritë, tash betë më tregova, sot është dita që sot ka ndodhë kjo, dhe ajo që ka ne aktualisht po bëjmë, është po interpretojmë dhe po merim me këtë vendim, cila do të jenë hapat e rëzës, natyrisht, do të tregojmë shpeti. Ju pe prit një dërheqen, jeni të bimës që ka me ndërheqen dhe presidentet dhe kryministrin mas të vendimit. Mendoj se po. Tash jam i bindur, nuk mund të them që jam i bindur. Unë i çdosh do doja. Do doja të do të thotë çefi është më pas në Stamboll, po. Nuk ka punë çefi më pas në Stamboll, po. Për vendin do të ishte shumë mirë nëse pas një vendimi të tillë të gjykatës kushtetuese të kemi dorëheqjet. Dhe jo që të shkarkohen qeveritë përmes protestave ose përmes situatave të reja të krijuara, se qytetarët kanë legitimitetin të bëjnë një gjë të tillë. Për nuk të ishte e nevojshme një gjatë ti. Për du më këthy të në reagimin në fillim që ke prej PSD-s. Po njësë nga të shefi rrugë parlamentar të PSD-s, Darlan Cidiu, thët, tentimin e PSD-s për të jadon kompetencat dhe fësim e dhimarës e kuvendit dhe për të hesu dialogu nga durë të ashtim fasit e sfiduan dy partit e tjera opozitare, LDK dhe vendosje. Sot gjykata kushtetuese ka shpallu lizin për kompetencat dhe përgjësit e delegacionin shtetëtorën tërsi të shpërputhje me parimet kushtetuese të Republikës Kosovës. Partia Social-Demokrate pranon këtë vendim dhe do të veproj si pas ti. Po du më këthi prap të kjo akuza, për dyshe kjo proces tani këtë duhet e presidentit dhe kryministrit, dhe kretë që ka thuet tani tu tja është tjertë, LDK, EVV, ja servuan ashtim fasit dialogun në duar. E para, që ka tha, që i këthejma një deklaratës, thot, tentativën e PSD-s për procesin dialogut me akthy kuvendit, në bikëshyres kuvendit, apo ashtu ishte dhe qka? Po, tentimin e PSD-s për akthyre kompetencat dhe fusin vendimarës e kuvendit. P
Edhe për realizim vendim, dialogun nga vendim i gjykatës kushtetuese është shumë qartë. Kompetencë, rolin e kuvendit e përcakton shumë qartë. Mbikëqyrjen e një procesi negociator, mbikëqyrjen e përgjithësive të qeverisë, Karshi, Serbisë në këtë rast, në politikën e jashtme, e bën kuvendi i Republikës Kosovës. Këtë kompetencë kuvendi e ka me kushtetut, këtë kompetencë nuk ka ki nuk e ka sill, këti vendit PSD-ja, këtë kompetencë ka këshyrë mi asbe, këti vendit PSD-ja përmes këti ligji, duke e sill prej nivelit të shumicës, të parlament në shumicës të thjeshtë. Pra, roli këti ligji ka qenë zbehje e mbikëqyrjes së kuvendit, sepse e ka pru në nivel të thjeshtë, të shumicës thjeshtë, që të regova është 31 me 31 deputet mund kalon. Kjo është në start mashtrimi që e bën, dërdan, se e dijmë këtë rrasë kushe ka thonë, që nuk për e kam për para me lezuat. Dërdan, pra, kjo është mashtrimi dhe e dyta, tash do të aketë këtë kompetencë presidenti. Prap vendimi i gjykatës kushtetuese e tregon shumë qartë që kjo kompetencë është kompetencë e kryeministrit dhe jo presidentit. Çka nëse kryeministri prap nuk vendon me këtë fikit kompetencë, vazhdon ta lën. Pra, më vjen po duhet thënë, mos harrojmë që kjo është një siklet. Ky vendim i gjykatës kushtetuese e vën siklet dhe e demaskon sakt rolin e këtij delegacioni shtetëror dhe vendimin e kuvendit që ka qenë. Pra, këta kanë desht me ul rolin e kuvendit në shumica të thjeshta. Diçka që kuvendi e ka me shumicë ose me 2/3, këta kanë desht atë të që është me shumicë, me ullën shumicë të thjeshtë. Dhe ullën, kriun delegacion me shumicë të thjeshtë. Dhe kriun edhe atë grupin, pritin të kriojë edhe grupi për me shumicë të thjeshtë prapë. Kriun delegacion e ekipe, ndihmë se këto me radhë, angazhun të tjerë, punësun, morën edhe bugjet. Kjo ka qenë shkelje no, dhe degradim i rolit të kuvendit. Po, fatmirësisht kemi këtë vendim të gjykatës kushtetuese, i cili prap e kthen në vendin e vet rolin e kuvendit që e potencon shumë qartë që mbikëqyrës i këtij procesi është kuvendi i Republikës Kosovës. Dhe po ashtu e bën të qartë që presidenti Hashim Thaçi nuk ka kompetencë të negociojë me Serbinë, të marrë rolin e qeverisë, e shumta që mund të bëj është të këshilloj kryeministrin. Në këto momente, në këto pozicione mundet me ndodh që zoti Aradina t'ia marr, t'ia marr kompetencën, nëse nuk është marrveshje e panit që në fillim të marrveshjes së panit, si kompetenca të politika jashtme t'i kthehet presidentit nurse, kështu është aludu dhe në fillim, mas që ka ndodhë mas bartis kompetencat nga kryeministri të Hashimi, është thitë që ka qenë baza kryesore marrveshjes me Spanit edhe AK-s për bartjen e politikës jashtme të presidenti. Po i kemi po qendritë. Po, është falë duhet është folshëm. E pam sikon e fundit kanë qenë të ndohem se e përket idesë për bisedimin me Serbin. E fundit e vërtetoj që tashmo kryeministri është pozicionu proza etnicës. Mas takimit avni Arifit të mshef që ndohet Belin me Markus Jurisin. Të një kryeministri, të një pjesë të negacionit takës, e cila po rrezyks, po thotë që ne e kemi botoksën edhe nuk shumë për toksën. Edhe kjo takim, edhe i takimi fshet, është degradim i pozicionit shtetit Kosovës, është, zëmë, poshtrimi Kosovës, ty shkojnë përfaqësuesit tu, takohen fshetas, ambasador është ai, pa e ditë as kuvendi, pa e ditë pa u publikua jo, pa qenë gjoja një takim, se tash Serbia deklaroj këtë që nuk takohemi pa e hek takësën. Pra, ata që kemi thonë, Serbia është e gatshme të takohet, edhe pa taksën, me ditë që mund të realizohet marrëveshje, por nuk ka bazë për realizim marrëveshje, sepse nuk ka legitimitet as mbështetje. Taksa është përdorur si pretekst nga ona tyne dhe mirë që është përdorur. Dhe e ka arsyetuar edhe taksën dhe mirë është që edhe taksa. Edhe po mirë dhe mirë, edhe taksa. Çka takimi u zbuloi i delegacionit të zotit Tarradi. Edhe taksa është forcu. Çka nçoftë ka pasë? Çka nçoftë ka pasë? Edhe taksa është forcu. Çka nçoftë ka pasë takime të tjera? Edhe po lund Serbia me dy letra. Edhe me zotin Aladinaj, edhe me zotin Fashi. Serbia. Çka nçoftë Serbia taksa mundet me çe? Serbia lund. Strategji e kësaj marrëveshje mes zotit Aladinaj edhe përfaqësuesit serb. Me çe vetëm një mbulueshmëri. Taksat mos harrojmë. Nëse janë bërë delegacion takimet e fsheta, kjo është shkelje ligjore, kjo është vepër e rëndë penale në kundërshtim me shtetin. Ka e morat kompetencë me shku, mu të aku fshetës ashtu. Njo, ato du të mirë të organët e shtetit me ato. Por përse përket taksës, taksa nuk mu tjetë mbulim i kësaj. Taksa e ka të mirën e vetë, dhe mirë që është, dhe mirë që do të mbetet,
Ne duhet të mbetet. Toksa duhet të jetë aty. Dhe duhet madje të kalojë në reciprocitet të plotë karshi Serbisë. Duhet të kemi të qartë që me Serbinë kur të ulemi, duhet të plotësojmë disa kushte paraprake para se të ulemi me ta. Ne jemi futë në negociata shumë të cilat na kanë sjellë në situatë rëndë sot. Ne jemi ulë me ta pa agjendë, ne jemi ulë me ta pa na njoftë ata neve. Ne nuk duhet ulemi me ta pa na njoftë ata neve. Ne nuk duhet ulemi me ta pa qenë të barabartë në tavolinë, pa pas marrëdhënie reciprociteti me ta. Ne nuk duhet të flasim për sërbët e Kosovës pa folur për shqiptarët e Preshevës, Banosës dhe Medveçës. Thonë, ne nuk duhet të mos harrojmë as qytetarët e Sandžakut. Pra, ne duhet të kemi të qartë pozicionet tona karshi Serbisë. Ne duhet të qartësojmë kërkesat tona karshi Serbisë. Në anën tjetër duhet ta dimë çfarë marrëveshje kemi bërë deri tash. Ne është dashur ta bëjmë një prerje me marrëveshjet deri tanishme, të analizojmë ato dhe të kalojmë në kërkesat karshi Serbisë. Pa analizu ato që ka kemi bo dhe rritash me Serbinë, e nuk duhet të mbyllim sytë nga kalume edhe të vazhdojmë tutje në negociata. Basë këtikë së vetërinës që shpend i tha, duham të arzojmë qeverinë, do t'i thrasë të takim Mustafën e Kurtin. Qeveria edhe rëzohet, bohen numrat, edhe rëzohet. Kjo është krejtësisht në regullë dhe legjitime. Tash qeverinë duhet të arzoj kjo vendim i gjikosë kushtetuse. Pra, ne do të duhej të shihnim qeverin dhe zgjedhjet e reja, qeverin të rëzuar dhe zgjedhjet e reja, si rezultat i kësaj, i këti vendimi të gjykatës kushtetuese. E mira do të ishte kjo. Pra, të rëzojmë qeverin dhe të sjellim zgjedhjet e reja dhe presidentin përmes këti vendimi të kësaj gjykatës kushtetuese. Përmes shkeljes. Jo tash me emocion, dyqysh për me mshif këtë shkeljen. Thonë, Edhe për mesaj nëse kjo s'ka me qenë efektive. Pro, do t'i shfrytëzojmë gjitha mundësit, por e rendit dhe e nevojshme, edhe para qytetarëve është, që kjo qeveri dhe kjo president të bijen dhe të shkojnë të zgjedhjet e reja si rezultati shkeljes që e kam bërë. Po, të një farë formë si emocioni e pështon presidentin pa dhonë përgjegjësi për shkeljen? Po, pra, ne nuk po dojmë tash të kryojmë situata, të improvizojmë situata, rëzime të tjera të cilat do t'i shfrytëzojnë nga përgjegjësia. Jo. Në basë edhe duhet të bijen, se e mira e vendet e kërkon që ata të bijen, dhe në fundit letë mbetet edhe ajo opcioni rezervë. Por, prioritare sot është që vendet të shkojnë në zgjedhje si rezultati shkeljes. Është bo shkelja, duhet të lonë përgjithsia. Ka marrë vendim gjykata kushtetuese, duhet kemi përgjithsi. Dhe nuk duhet tash të ikim kësaj përmes situatave të reja. Por, edhe mocioni, edhe në shkrimet, edhe vota janë të nevojshme, tjena ty, dhe në base, edhe do të bohën edhe ashtu. Tjeta e opcion rezervë. Libur, më shdekë nësimi pas emision, falemderit për kohën. Falemderit për ashtu, po të dhëmë të nësi. Patriot, takë i është dhe krejtë se për këtë emision për sonë të një rejnat një zënë mira, dhe të mira i latë takim prapë nesër, zizë dëna tjetër për i hatë prej të vanës dhe rritë premëtën, të vidu për i orës dhe të zjusë. Dhe rinë nesër, në atë